Cila ka qenë dhuna më e madhe që nuk ke mujt me përballu? Dhuna më e madhe kur ka dish djalin safe te mua ik djalin e madh 4 muaj se i kum pas çdo diçka. Edhe e dyta që të voglit. Që ka tentuar dhe më myt. Si ka tentuar me të myt? Ka thonë ja kemi hekti që të mija, unë e së të lamës. Ti e të nasë kemi pa të mit, unë ka rrim ka shtime dhe me shkelle, unë kom të dështu të mijën pistresit, i kom ik edhe kom vrapu shpejt e shpejt, kom hinë talet edhe kom bildirën dhe i kam shua të tani. Mas ka dole a i posh me shku me marë mjekin, e kom di që e bjen, kom ik edhe kom shu drejt në stacion, edhe e kom tregu të vërtetën si qështu është. E ke denoncua dhe doktorin? Doktorin po e kanë marë pytje, i kanë thonë që e më ka thirë këj bashkëshorti, po i kom thonë që është vendi ku është me pru, që kanë probleme e këta me zvejtë, i njëti doktor o kanë, kështu që kanë pos bashkëpune me ta. Edhe ato tash e kanë hek krejtë. E ditë sigur që e kanë hek atë mjekë, ma se lijun me punu. E kuptoj. Po, si ishte vendimi që ti morë vendim mu divorcu? Apo ti kërkuve një divorc? One apo nuk e kom kërku, ishtë bashkëshorti? Jo, bashkëshorti ka kërku, më ka rajt një hem fillim, më ka thonë që one kam me shku jashtë. Për je tash që dalin vizat e kështu ma herët. Edhe kështu që ma ka kërku edhe ma herët, po si e kom dhonë. Edhe kërë erë për unë ata du mi bo me qëtë të Shqipnijës, me qëtë ishë për letra, për sisene. Oni thash nuk ta jep divorcë se kam fëmi, që dë me bon diçka bashkëpunim, është kitë okej, okay, ama për divorcë nuk ta jep. E aty, kërë dashti më do me muë, tha, në, unë e kam tha për interesa. Tha, shfar interesa, tha për interesat mija, jam që këtë që jam, tha, shu dashtë më të regu ma heret e ju më barem. Okej, okay, nuk shën lidhja ju, po ti jetës tonë në jetës tonë, po unë po du me nejtë me fëmi. Ose nuk do më të nejtë në shpitone, blima një banis, ja kërkova, me konë ofër fëmija vetë. Ofër që t'i ku jetën në qytetë, jo s'kam e jo kam, edhe aty dytyrova, thash, okej, okay, unë e fëmi thash nuk t'i lanë, se këta janë të metë atë tëtë, po kena drejtësi bo biologjike, si nënën biologjike, mi po drejtët e barabarta. As kam qefu ma aftof fëmijën tem, as unë tyja, as ti me full keq për mu, as unë, po t'edhe nëse full, thash unë dhe full në blim e fakte, ti blim us fal, që si aj, që i. Thash, më zba gjeste së kur ki bo në përgjyqje, edhe në fond t'ka dole vërtejta. Ti me i tapet i keq, u dytërova dy avokatët e tina mja hek i pa dokument, a unë isha me dokument, me fakte, po du me thonë. Ta është më se bë punë, ashtu që do më kam mi me mu, mi pas raportet mi, pa hatërët mive, jo si shak, t'u kësha lut, në telefon, temin, mos më thirë edhe mos më ju pëngu fëmive. Kur ti marë fëmijën me folë në telefon, okej, okay, s'po shkanë, fëmija janë tëtë, edhe të metë. Kështu që me pas një gjutë përbashtë. Kjo ka në arsyja. Po se mërë të vendimin atë ditë kërë divorcut? Për divorcut, thash të rrugës të në pranë e rrugës të në. Po pas taj, pas e që u divorcuat, u ktheve në shpit të prindra? Po, kam qenë, kam jetu edhe një vjetë gati me ta. Qështu me potera, me që si sene, hatrit mive, po që sa të shku. Dhe kërë ndodhi që kjo rrasë, kërë më qiti me ishfem në në vetë, është rëndë për një gru, mi dollë burri për para me femën, me thonë edhe ty edhe këta, unë së prani u vartake, unë e veq e bona atë punën, vici me vërtetu, a dhe në dole u la vetën, vici me këqy të vërtetën, a është e vërtita jo, po kër e poshë e vërtet, edhe aja ishko në martu, në edhe aso i thash, ki pas këtë ti një vajzë, qështë duke të në martë, ashtë të ishë burret, më të aprishjetën, që të ndërtonë, ki edhe ti vajzë, kuron, po kjo është kitë këj fajet i ka burri, si ka dhe aja, se edhe aja që dhëtë me kuptu që është i martu, nuk banë, me prisht një familje, kështu që jeta që shto kam, me svidam, si për mu, si për krejt. Po si ishte takimi i par me të dashuren e bashkëshorti? Shumë rand, ti për rand, s'ka mora, ma mi vas mjë që të se mi pazor dikuj për para, po në qa që fort, në të qesh e mjë këti njerën, në të nervoze, së qaj që i kam ati natin, po aje ka të regu veti shumë olt, edhe ajo dhe... Po qëfar të tha jo, ti të regove që je një nënë të regu, bashkëshort, ja. Qëka tha jo? Atë ka të regu ishë burët. Po? Burët njëherë më tha, atë ka të regu burët që për mu, thash ku ma ka thonë të vërtetën, thash nuk pedi e një shekin e jo atë biznisin e jo, thone me një fjallë kërë i kom thonë biznis keni, më ka kujtu që kjo e ka dëmë për interes. Po? Tha po, tha nuk kam biznis, tha po në i tha e moj, tha këto edhe tha, edhe i kom thonë jo me në shu gruën, po me mojt dhe gruën, thash unë nuk prana jartake.
Thasht i zuri, thasht qiki se Shqipëris, thasht i qiki raportet me familie se naton, thasht tu në Kosovë dhe doj burri një. Edhe i burri që i mon dy, thasht du të me pas. Po në regu, thasht e te pe mon, thasht e dalikën, thasht nuk e dën, thasht burikën. I ke të regu që a i donë veç për interes? I tregova. Aty kur këmë thonë asoj në po dënë edhe ty për interes, dhe ti që pe mon, thasht kur ma ka bo mu me 3.000, njësë të ban ty edhe ma keq, kështu që dëshme kuptu i femën, je një nën vetë, edhe e kuptojsh ma vanë. Thasht nuk e di që ka vazhdu lidhja tyre, së su nga interesu ma, po kështu i këmë thonë që ato dosh për interes, edhe normal një moshku kur ta mon, edhe on thasht vrapaj, pas ti. Po, ta shetutje, si është raporti me ish bashkëshortin? Une kër i kemi qenë në gjukat, kom kërku mu largu une, largë e më largë për tina, sepse e njof shumë mirë, e i hup shumë, që të duke t'i mirë, në fund mund me do t'i shka, edhe ja dhja të gjesin atë hujin, edhe i kom të regu gjukatës që une du mu kanë largë tina, edhe u dhëbrojësin e kom kërku, edhe largë shpjes teme, në Ferizaj. Edhe në shtime. Kështu që këto dy vendat ju kësha lut, ju kësha bo apel, këmë thënë në gjukatës që nuk du mu më afru nga atë. Po, po, mu ka afru prapë, ka bo një kërcnim, e kam edhe faktin, edhe ato jek në ndalu apet prapë. Për qëfar arsye ka bo kërcnim? Arsye o konë që ka shku edhe ka përshëndit fëmijët e mi edhe emrin tim, edhe e kanë po. Se nuk ka drejt mi përshëndet fëmijët? Nuk ka drejt emrin tem, me një emën të një familje eme me prejk, nuk ka drejt. Do me thonë, ju ka folë fëmijëve diçka për ty? Po, edhe në familje teme, ofër gjoki teme, dhe i ka do shushri që rrinë me familjes teme, edhe aty e kanë po dhe policia që me fakt ku rrinë dhe shka banë, edhe aty e kanë kërku që ju kësha lutë mu ma largu, e kanë marë, e kanë largu dhe e kanë dalesën. Largë banesës e kanë dalesën. Feriza që vjen, ka drejt, ato dvejtat edhe në shtimje që shkon, ama ofër me e ju. E kanë ndalu zisa herë, edhe njerë hatë rritmive. Tane, këna bo takimi për më taku me fmit, unë i kuptonë që nuk mëjmi dorë për bol, sepse thashtë unë kam frikë, ju që dua për diqka, po kam frikë për tina. Kërë këna taktimin e caktune me fmit, ja shkej me taksi, ja me vla, së kështu kam frikë, edhe nuk i dalë. I lem fmit që aty, do me thonë, nuk takone, kur shkon mi marë fëmit, a i len një vend caktume dhe ti shkon? Aty, unë aty e shofë, zisa të të bërë, po në dalë me udhëbrojësin, dalë edhe me avokatin tem, ata i la aty në qysh, dalë edhe me punë t'jashme. Gjdoherë, dhe kështu mi takone? Gjdoherë të dalë, po, dalë me kontrolë t'ligjet. Kështu që ma mirë është me dalë me dikanin që përkra, edhe Julia Imran, se me dalë vishë me vlodhë, diqo se gjithë shka pëndohet. Unë e kam udhëbrojësin, e kam udhëbrojësin. Sa është vështirë për ty, gjitha herë të kesh një të qënë të tilë? Shumë, së më kam frikë. Po fëmija, si po e përjetojnë këtë divorcë? Fëmijët i madhi e kuptan, e din edhe më ka po vetë me sytë vetë, edhe vojza pak e shumë. Po, po, edhe për ta është tirë shumë, po në nuk janë fajture, është fajture boba vetë. Fëmija, normal që morin trauma, e kanë mungesin si tone, si të boba, se normal bobe në në biologikës të botë asë kushi. Shto që kuptoj, unë e më dhimën, unë e si ku më lanë, po më kanë lanë. Më thëmija së më kanë lanë, po unë i kanë në emën temë. Shto që ja kom lanë, shko kisa delë boba vetë. Se në emën tonë? Sepse nuk kam drejtaj, një boba që është dhunë, nuk e lenë asë ligje. Këto në është e dene dhe këptane. Po këta e ka vendosë ligje, apo se? Këta e ka vendosë dhe jaja ligje ka vendosë. Ligje, unë hecë si pas ligjit, nuk hecë si pas meje. Por në momentin që kanë lindë fëmija, kanë qenë në bjamën të babas? Po, edhe të babas e të mamët. Edhe pas taj, pas divorcit, jënë shëndru në bjamën tonë? Këta dhe më thënë ligjit ka kërku? Po, ka kërku mi alionë onë e fëmijit, mi kujdes e krejt, ato po ja kom lidhane edhe në shkrymin, a ne më në temë fëmija. Ku do qëtë, nëse shkaj onë në Zvicër, ose Gjermani, ose dikon një shtetet, pa në shkrimi ti nuk shkaj, pa e pyt, pa dhe ajë nësi i merë, pa në shkrimi tem, së mund të më bazgja. Kështu që është jetë asë hisë me leqë, ma mi e me hisë me leqë, se hisë njerë dy pas mas ligjit së putë ditë që më të thonë, ja ban vetës. Sa je e knasht në përgjësi me ligjin në Kosovë, pasi që të paskaro mu sfidu vazhdimisht, sa je e knasht në me përkrajen, sidomos të një femne që kesh trajtohet nga
ish bashkëshorti, ke pas do me thonë përkraje maksimale? Kom pas shumë, parëndi për tyre, aspari u zbrojtësin, këta tonë të ma po kuptuat, edhe për këtyre që na i shofin, i njofin, e në bronë, ka shok e shok që të në bronë, po, sigur ligji jo.